Nga kjo pistë e pajisur me sinjalistikën e nevojshme vetëm pak kohë më parë, janë bërë qindra ulje të helikopterëve mjekësor, të cilët kanë transportuar pacientët nga rrethet ku ka ndodhur aksidentet në drejtim të Spitalit Universitar të Traumës. Në analizën 6 mujore, drejtoresha e traumës Lindita Shosha thotë se numri i pacientëve është katërfishuar, duke çuar në 10.400 raste vetëm në 6 muaj. Janë bërë 850 operacione kirurgjikale. Do me thënë, nga 1.560 pacient të shtruar, afërsisht më shumë se gjysma e tyre, janë operuar. Janë pacientë të cilët hynë në dërën e spitalit dhe çdo 2 pacient nga ta që shtruan, i nështruat operacione. Totali i shtrimeve për periudhën 6 mujore i departamentit të shërbimit të traumës është rreth 2.315 shtrime. Më shumë se 90% e rasteve të traumës ndodhin në vendet në zhvillim dhe përqindja më e lartë e mortalitetit po nga trauma, ze Europa e Jugëlindore, ku përfshihet dhe Shqipëria dhe Afrika. Nga Spitali Universitari i Traumës në këto 6 muaj raportohen 80 raste humbje jete, ku në pjesën më të madhe të aksidentuarit apo të plagosurit ka ndërruar jetë gjatë transportit. Në navin ose të vdekur, ose janë me dëmtime masive cerebrale. Një pjesë shumë e madhe e traumës i përket neurokirurgjisë, i përket traumës e kokës, dhe një pjesë e tyre vjen në koma. Jo të gjithë dalin nga koma, një pjesë e tyre nuk dalin. Aksidentet zënë përqindje më të lartë të vdekshmërisë, ku pas nuk ngelen as plagosjet me armë zjarri. Madje statistikat në dekadën e fundit janë përmbysur tërësisht. Vdekshmërinë më të lartë nuk e zënë më sëmundjet tumorale, por traumat. Drejtoresha e shërbimit të traumës thotë se gjatë drejtimit të saj të këtij shërbimi është përkushtuar për të bërë ndërhyrjet në urgjencë, por fluksi është tepër i lartë. Për këtë arsye zonja Shosha kërkon marrjen e masave dhe bashkëpunim më të plot mes Ministrisë së Shëndetësisë, të Mbrojtjes dhe Policisë së Shtetit. Organizimi i traumës dhe le të themi trajtimi i duhur i pacientëve politraumatizuar kërkon ndërtimin e strategjive mbi traumën. Palët e rrethëve duhet të jenë më të angazhuar në përballimin e një pjesë të traumës dhe një bashkëpunim më të madh me policinë e shtetit. Edhe në këto ditë nxehta, puna në shërbimin e traumës vijon intensivisht. Rastet për fat keq janë të panumërta. Ky spital ka përballuar me sukses ngjarjet më të mëdha ndër vite, si ato të 97-s, si të plagosurit e tragjedisë së Gërdecit, apo edhe të lënduarët nga aksidenti i Himarës. Në këto 23 vjet, kirurgët, anestezistat, ortopedët, neurokirurgët, të gjitha ekipet mjekësore të këtij spitali kanë punuar ditë dhe natë në përballimin e të gjitha situatave me impakt të jashtëzakonshëm social që ka kaluar Shqipëria. Që edhe rasin të unë të përgëzoj, të gjitha ekipet mjekësore të cilat kanë sakrifikuar ditë e natë dhe kanë punuar dhe në kushte shumë të vështira.